Sot, besimtarët myslimanë në Durrës, ashtu si në të gjithë vendin, festojnë një nga ditët më të rëndësishme të kalendarit islamik, Bajramin e Fitrit. Pas një muaj të gjatë sakrifice dhe adhurimi ndaj Zotit, besimtarët myslimanë mbyllën dje muajin e shenjtë të Ramazanit, duke I lënë kështu radhën festës së madhe të Bajramit. Mëngjesi I sotëm që para orës 6 I gjeti qindra e qindra besimtarë të mbledhur pranë xhamisë së re në qendër të qytetit, ku u krye dhe riti I faljes së Bajramit të Fitrit. Për besimtarët musliman, Bajrami I Fitrit është një festë e veçantë që nuk lidhet me ndonjë ngjarje historike apo ndodhi tjetër të kësaj bote. Rëndësia e kësaj feste është thjesht shpirtërore, pasi është një ditë që muslimanët I drejtohen Zotit, që u dha dëshirën, fuqinë dhe qëndrueshmërinë të mbajnë agjërimin e të respektojnë urdhrat e tij gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit. Në këtë ditë, besimtarët bashkohen me familjet e tyre, kujtojnë të dashurit dhe të afërmit duke shkëmbyer urime me ta. Bajrami I Fitrit është dita kur gëzimi dhe lumturia e besimtarëve përbën edhe një formë adhurimi ndaj Zotit. Pikërisht për këtë janë lutur më së shumti edhe besimtarët sot në Durrës, për më shumë gëzim, paqe, harmoni dhe prosperitet.